Lista e veprimtarive të tua humanitare është gjithë e bolshme, edhe me sa di unë e faktuar, shifra shkon deri në 22 milion euro. Po, nëse janë qenimet që janë marrë nga website-i fundacionit, çka është karakteristike për këtë është se fundacioni 99% është i mbështetur vetëm nga nga një burim. Dhe jo, unë e di shumë mirë që se e kam lexuar këtë, po pyetja ime ishte 22 milion euro të faktuara, domethënë. Pyetja ime, pse i hedh lekët të shkumë buri dheut? Po se sado që të bësh prap do thon, ja ai. Ai s'bën, ai s'jep. Është vërtet eksperienca tregon se për atë që asnjëherë nuk e bë asgjë. Do thëtë prej ati nuk duhesht të kesh frikë. A i ndoshtë të mbetet njeri ju i cili ma meritor për ndoni support. Dhe atë që unë e kom prietu për ate që kom bo shumë, sigurisht prej ti ka ndodhë dishka. Nëse në shumë rol ka ndodhë që është këthy me të mirë, por është këthy sigurisht gjithësësi me të keqë. Kështu që jeta është asisoj, por askush nuk duhet të humbë besimin të kënjerë jo. Gjyshim thoshtë gjithmonë, ndoshtë të prej 100 njerëzish cilët jonë traditur, vetëm një prej tyre ka nevoj për ndimin tërë, tanë tërë, dhe 99 jo. Por ku të gjesh atë, mesin e tyret që t'i duesht i ndihmosh. Dhe kështu thoshte, ndihmoj ju të gjithve. Sa e burë. Dhe kalion. Eshe shumë e burë. Bravo, Gjyshi, e.